Marta Goxha, 26 vjeçarja e cila jeton në fshatin Dervician, së bashku me prindrit e saj. Edhe pse është me aftësi ndryshe, ajo ka një pasion mjaft të veçantë, pikturën. Prindrit kujdesen për të vazhdimisht, pa u lodhur asnjëherë, edhe pse vështirësitë e tyre janë të shumta. Edhe fshies në vetvete merrte vizatim, era gjëra të tilla, urit djali i madh, edhe e pasi merrite këto vizatime që bënte, të veçanta, me lapsi pruri, pastaj bojra gjëra të tilla, derisa arriti këto që shkoi. Vizativi më të kushtoj, do më thënë, 10 minuta deri që rekore, por lodhja është si kur punon një muaj. E shikoj që merë frimë thellë edhe shkon me njerë shlodhet, edhe kraqet, kur e bënë. I përqen vizativi? I përqen, nuk zë lapë me dorë, po si përqen. Mendimi është që me kur rritë në skesh të bështë, do më thënë, me rritjen, me jeta vazhdojnë, kjo është. Vetëm kjo, a se mendoj fare jo. Ose, më të për është familiariteti. I përbashkët me këta gjera. E nuk është jo, i problem. E as pak për kundra zi, përfiton. Përfiton, do më thënë, një kulturë të jashtë zakonshme, që, do më thënë, nuk e imaginon, do më thënë, që të shpërblesh njeriun me agjitime. Ndërsa familjarëve të Martës u duhet të përballen çdo ditë me vështirësi të reja, prej më shumë se një viti, atyre u shndërprer edhe mbështetja financiare për shoqëruesin, edhe pse është qartësisht e dukshme se Marta nuk mund të kujdeset vetë për veten. Vajza ime ka qenë në vitin 2006 që merë ndihmë ekonomike, e lindur në vitin 95, është 26 vjeçë tani, edhe staktuar nga grupi e mjekuriqor me ndihmë ekonomike, do më thënë me shoqëruesin. Që ka nevoj për shëqërim. Quditërisht në janarë, dhe vjen edhe lajmi tjetër që nuk ka nevoj për shëqërues. Të grupi vajzësim, grupi i sëmundje së vajzësime, i sëmundje ose i arësies vajzësime, dërsa mjekët në Gjirokastrë dhe si nga shërbimi sociale kudo, më te për besa pashe dhe me dokumenta që më dhanë, habite, në më thënë, ku e gjetën ta, të më thënë, këtarë si e thotë, si herdi nga Tirana. Edhe u detyrova vajta sërish, kalova në komision këtu, vajta në Vlorë, ka Vlorë ta një presë për gjegje në Tirana, po unë që ne që jemi prinder, kile fëmi një ndikme ekonomikë është stimuli shoqërisë, në qofë se shikojnë si dënimë. Fëmijët autik në vendin tonë përveç qendrave për mësimin dhe edukimin e tyre nuk kanë një përkujdesje apo mbështetje të veçantë për këtë kategori.